أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلنذريما ذا الذريمة تتكون الله عز وجل صلوات السلام محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشيل الله عز وجل شو بيتا فاميل نتي شو تتي سنشار بسنك ذن بجيتا تاتشا أباسوين ديري ديدن جكيمت. Kjo është ligjërata katërt me radhë në lidhje me fjalën e Allahut Azza wa Jall, apo me temën ndihmoni në të mira, pra ndihmoni një tjetrin në çështjet e punë të mira. Duke synuar me pasur rregullin hynor të Allahut Azza wa Jall, rregullin kuranor. Ai rregull është wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan wattaqullaha innallaha shadidul 'iqab. Ajeti i dytë apo pjesa e fundit e ajetit të dytë të surës Al-Maide. Ku Allahu Azza wa Jalla thot: "Ndihmoni në mesveten në të mirat dhe në devotshmëri, dhe mos u ndihmoni me një tjetrin në mëkat dhe armiqsi." Wattaqullah. Pra, friksoni Allahut Azza wa Jalla, inna Allah shadidul iqab, nga se nuk nëse nuk i zbatoni urdhat dhe ligjet e Allahut Azza wa Jalla, Allahu është në diskurs i rreth. Kemi cekur disa forma, të cilat forma kanë mundësi me bashkëpunu musliman me njëri tjetrin, me ndihmu njëri tjetrit. E kemi sqaruar se çka është mirësia, çka është devotshmëria. Dhe kemi cekur disa nga format të cilat na si musliman kemi mundësi me ndihmu njëri tjetrin edhe me avancu njëri tjetrin në këto çështje të mira. Dhe nëse bashkëpunojmë për të mirë, urdhojmë njëri tjetrin për devotshmëri, me lenë Allahu Azza wa Jall kemi me qenë shoqëri e suksesshme, edhe shoqëri prej të cilës mirët shembulli i mirë. Prej formave të bashkëpunimit me një tjetrin të mirë është edhe bashkëpunimi dhe ndihmesa në zbatimin e urdhëreseve, në zbatimin edhe kryerjen e ibadeteve dhe adhurimeve. Transmetohet se Ebu Musa el-Eshari radiallahu anhu, njëri prej sahabive, davexhive që ka qenë thirrës dhe që ka qenë pejgamberi selam bashkë me Muadh ibn Jabal në Yemen për ta përcjell mesazhin hynor, për ta përcjell mesazhin e kësaj fije të përsosur dhe të bukur. Thotë Abu Musa, kur i drejtohet në hutbe xhamatit, të cilën e ka marrë përgjegjësi me Amsufen, kur ka hyrë në hutbe tha: "Shikoni Allahu Azza wa Jall ju mëshiroft dhe keni mend. Kryer namazin në formë të përkryer, çu shkalip Allahu Azza wa Jall. Friksoni Allahut Azza wa Jall, ndihmoni një tjetrin dhe këshilloni një tjetrin për ta zbatuar këtë fe, duke ia mësuar një tjetrin fenë Allahut, duke ia përkujtuar një tjetrit edhe duke e nxjerr një tjetrin nga shkujdesi dhe harresa, nga sa Allahu Azza wa Jall ju ka urdhëruar që të ndihmoni një tjetrin me mërsi dhe devotshmëri. Ndërsa nuk ka devotshmëri dhe nuk ka mirësi më të madhe në fenë Allahut Azza wa Jall se sa me ndihmoni një tjetrin me këshillu për faljen e namazit. Andaj nëse e keni familjar, gru, burr, bab, evlad, kuishi, koleg, i cili çalon në zbatimin e namazit, kryen këtë obligim madhor, bëri ftesën, këshilloje, tregoja se sa është bukur me fal namazin, tregoja se sa është keq me lënë namazin, tregoja se pa namaz nuk ka lumturi, pa namaz nuk ka hare. Andaj mos u bën kopras kësaj punë ndaja, këshilloje një tjetrin, ngjitja dorën, bëu shkak që tjetri me fillu namazin për shkak këshillës që e ka marr nga ti. Andaj, nëse ndonjëri prej këtyre çalon këtë kryerje të obligimit madhor, atëherë ndihmoj një tjetër me kry obligimin madhor në Islam. Nëse ndonjëri prej antarëve familje ka problem me uçu namaz sabahit, në uzu e ka xhumin e ron, edhe kështu më radh. Atëherë ndihmoni një tjetër duke e zgju për namaz sabahit. Mos thuaj se ai problem e ka me uçu, s'po çuat shpesh, kur mos u dorëzo. Mos ja plasot dëshirën shejtanit mallkum. Ndihmoj, edhe nëse vjen puna apo është nevoja me thirr në telefon për ta zgju të afërmin, kushin, kolegun, edhe atë që i ja do të hajnë edhe fëmijën e tij. Pra, ndihmoj një tjetrin me kry obligimet madhore në fenë Allahut Azza wa Jall edhe mos më bëu koprac, edhe më thonë që nuk po e thirrë se ai e kryen për vete, unë e kryj për vete. Andaj Allahu ka urdhëruar për një gjë të tillë, ndihmoj një tjetrin në devotshmëri edhe në punë të mbarë. Sidomos para këtij muaji bekum Ramazan që jemi prakt muajit bekum Ramazan, ku fillon muaji bekum të martën, pra mas nesër që nesër do të jetë me lejen e Allahut dita e parë e namazit tarawih, edhe dita e parë e mukabeles
që dashtë Allah vazhdet që të merën masa dhe vendime që të lejohet kryrja e këtyre bukurive këtë mujtë bekum Ramazan. Andaj, kemi edhe disa shembuj që ndihmojmë një tjetër në veprime, për shembol, jashtë namazet obligativ, nëse e shef që ka mundësi me qenë efektiv, edhe këshilla jote, fjalla jote me shku në vend, me i bo ftesë dikujt që me falë dhe namaz nate, atëherë duhet me bo gjeneratet e arta, jonë kujdes që edhe familjarët, pra e tyre me i zu me falë namaz nate. Pra zhjo e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur ka hidhë 10 që i fundit, apo 20 që i fundit, vitin e fundit para se me ndru jetë, pra e i kada ehlehu, e ka qu për namaz nate edhe familjën e vetë, grun, e vladet edhe të tjeret. Andaj, me bu më rend që me ndimu një tjetërit këtë mujt bekum me falë sa më shumë namaz. Njëri me pushu një periud natës qëtëri, pastaj me uzu më falë, edhe kështë në moral, ose edhe nësë është nevoja me qëndru bashkë pra për të falë namazin e natës në këtë mujt bekum Ramazan. Ta së notohet nga Abu Uthman el Hindi, i cili thot e kisha musafir, sahabiju në pejgamberit dhe s.a.s. atë cili ka transmitu mëse shumë të hadithe, nga goja pejgamberit dhe s.a.s. Abu Hurejren, thëtë aji dhe gruja e ti dhe shërptori i ti e ka ndo natën tre pjesë. I pari e falëtë në namazin e natës në pjesën e partë natës. I dyti, pra në pjesën e dytë dhe i treti falej, pra në pjesën e tretë të natës, pastaj pra aji e falëtë në pjesën e fundit dhe kur vinte e kua namazin, aji cili është fali fundit. I zonë që të tjere për të falë namazin e sabahut. Të smetohet nga Hasan e Salih, se vlau i ty Aliu dhe nëna ti, e ndihmojnë një tjetër në adhurime gjatë natës dhe ditës. Qof natën me namaz, qof ditën me agjërim. Thëtë kur vdish nëna, ndihmojshin në mes vete me bë namaz dhe agjërim, duke mbushur hisën e nënës me atyre adhurime. E kur vdish edhe Aliu, Hasan e mbushte tërë kohën e tyre vetme i badet adhurime. Andaj Hasanit i thonin, si kurse gjarëp një luginës, nga se nuk flente gjatë natës edhe gjatë ditës nuk hante se agjëron të ditën edhe tër natën e kalante në namaz natën. Bashkëpunime tjera në sferat e ndryshme të mira, si që është bashkëpunimi me ndërtu një xhami së bashku, ke marrë vesh që dikush prej investitorëve, biznesmenëve, dëshiron me ndërtu xhamin, mos nguro edhe ti shko merë pjesë në ndërtimin e xhamis, edhe ti bëhu pjesë e këti karavanit mirë, edhe mos thuj që aja ka marrë vetë dhe ta krye vetë, se s'ke mundësi materialisht spaku fizikisht me ndimu, se s'ke mundësi asto spaku fjallë të mira me folë për atë që ka morë këtë iniciativë në mënyrë që ka mundësi dukush për i fjallës të ndet mirë, këshilës të ndet mirë me undiku edhe me vazhdu edhe me ndjek rrugën e ti që me ndërtu të bakë gjami. Nga se ndërtimi gjamive është normalisht sinjal i besimit, për asë i Allah vëzhel ka thënë e surën të uve, me kene, lillë mushrikine jamurë me sejtë dhullaj shahidin ala enfusihim bil kufr, u legi habit të amalhum, u finan hum khalidun, inë me jamurë me sejtë dhullaj men amene billaj u li omel akhir, u e kamë salatë u atë zake, u alam jekshë illa Allah fasa u lajke jekunu min muhtedin, të nuk është drejtë i dojtarëve mushrikve të kujdesin për gjamit e zotit asa të ndërdojnë, duke qenë sa ta vetë dëshmojnë se janë mahua se kësej fjetë bukur, të tilët i shkojnë veprat e tyre kotë dhe ata do të jenë përgjithmon në zërë me gjenhejme të raulej kësë habunar hum fje khalidun, inë me jamurë me sejtë Allah e drejtë e marimi gjamive, ndërtimi gjamive dhe përgjithesit që për gjamit, është vetëm atyre që e besojnë Allahun asë o gjelë dhe besojnë ditën e fundit edhe falin namazën, e japi zekatën dhe nuk i friksohen asë kuj posë Allahut asë o gjelë. Të tilët pra, do t'jen të uzuarit në rrugën e drejtë. Imam Bukhariu në sajmën e ti e ka cek një titull pra të ndërtimit të haditheve apo shënimit të haditheve, ndërtimi apo ndihmesa në ndërtimin e gjamisë. Dhe ka sjellur hadithe që flasin qartë pra për ata që i ndihmon pejgamberit alajhissalam për me ndërtu xhamin e Rasulullah sallallahu alajhi wasallam në Medinë, por edhe me e zbukuruar ndërtimin e Kabës në Mekë. Për këtë arsye tregon Abu Said al-Khudri, i cili ka folur për ndërtimin e xhamisë së pejgamberit alajhissalatu wassalam në Medinë, thotë Abu Said al-Khudri, njëri prej sahabive të pejgamberit alajhissalam të njohur, thotë mbanim nga një tull se cili prej sahabive kurse a marim bante nga dy tulla po barte për ta ndërtu xhamin. Kur apo papi nga mirë a.s. i afshin të pluhurin amarit edhe i thoshte, vaj për amarin do të afrasin grupi rebelizuar i thret në gjenet, kurse ata afrasin në zjarë. Pra, amarit thoshte Allah në ruajt në spravat. Pra, ky indimonte për ta ndërtu xhamin, nështë ata që ishin kushi xhamis, ta që ishin idritar,
pra ata e pengonin edhe lajmëroj pejgamberin se do të vinë në kuçë, do ta mbysin dhe do ta maltretojnë, kurse ky po ja ndërton atyre afër shtëpisë së tyre xhamin, nëse ata po ja kthejnë me të keq. Andaj muslimanët të cilët të gjitha vendet kanë ndërtuar xhami, edhe poetët ndihmesin një qytet për mëmaru xhamin ka shkruar poezi. Një prej tyre thotë për Ziadin, ndërtoi Ziadi thotë një ndërtesë në xhami për ta përmend Zotin, prej gure ka ndërtuar e jo prej balte. Po mos të ishte ndihmimi njerëzve që ta ndërtonin në xhami, thotë do të thonin se kjo është punë e gjinjesh, pra e ka ndërtuar as xhamin, gjigante at xhami. Të mirë, saqë njerëzit janë habit, mirë po ndihmesa e njerëzve, ndihmesa një qytet kanë arritur që me ndërtu pra një gjë të tillë. Andaj Allahu na thret që ta ndihmojmë një tjetrin. Allahu na thret që ta përkrahim një tjetrin në mirësi, në bamirësi, në punë të hajrit. Nëse s'kemi mundësi të ndëruar vëllezër dhe motra, ta përkrahim një tjetrin spaku mos bëhet shkak dhe sebeb fjala jon, sjella jon jo e mirë që njerëzve tuan ndërpresim hajrin, që të bëhemi shkak që njerëzve tuan ndërpresim punë të mira, qoftë ajo punë e mirë për me ndërtu diçka, qoftë ajo punë e mirë për mirëmbajtje xhamit, qoftë ajo punë e mirë për aktivitete të ndryshme të cilat aktivitete janë të hajrit për muslimanët, të cilat aktivitete pra janë në dobi të shoqërisë sonë edhe të muslimanëve. Andaj nëse kështu vazhdojmë e zbatojmë urdhën e Zotit, o ta manuar el birri, o ta tua, o la ta manuar el ithmi, o el uduan, ndihmoni një tjetër në mirësi dhe në dëshmëri dhe mos ndihmoni në mëkat dhe armiqsi. Gjithashtu mundemi me bashkëpunu me një tjetërin, besimtarët musliman kudo që janë, në avancimin e dijes, përfundimin e studimeve, fakulteteve dhe kështu me radhë. Sa sa nxënësi është i prirur për dije, është meritor që të jetë në fakultet, por për shkak kushteve materiale nuk ka mundësi me e bu një gjithë të tjilë. Andaj, e merë dykush një iniciativ të mirë, edhe thot që jënë në filan fshatin, në filan qytetin, jënë 5 nxënësët të cilët me e tojnë tjenë, njërin në elektro, qetri për hoqë, qetri për mjekësi, qetri për ingjenjerë, por që përshka kushtet dhe financiare nuk kanë mundësi të lijojnë studimet. E tyre, se kjo është punë e hajrit e dobishme, nuk është qëllimi vetëm për hoxhallarë, por edhe për studentet e tjerë. Gjasë në të armën, ata i bojnë hajr islamit. Për shembull kemi vende të ndryshme islame siç është Egjipti, Libia dhe kështu me radhë, Palestina, Pakistani, ku kemi përmi 100.000 inxhinierë, arkitekta, mjek të cilët janë hafiz lehr, e dinë librin e Allahut azza wa jall përmendsh, më po një gjë tjetër nuk e ka pengua ata që janë besimtarë sinqert, që ta dinë librin e Allahut përmendsh edhe kështu me radhë. Pra, ndihmesa në kërkimin e dijes edhe në avancimin e dijes. Për atë arsye thot Omar ibn al-Khattab radiyallahu an, që ka shënuar Buhariu këtë çështje, unë do thot një fëmijë imi nga Ansari thot punonim në tokat e Umeje ibn Zeidit, të cilat toka gjendeshin në pjesën e Medinës. Thot ndrroheshim me vizitat e një qytetit që ja bonin pejgamberi Islam. Thot një ditë ai zbriste në qytetin Medinë për të qëndruar me pejgamberin, për ta ndjek pejgamberin sa hap pas hapi. Thot e në ditën tjetër thot une, apo mu më vinte rendi. Thot edhe çdo gjë që ndodhte atë ditë, une nuk isha prezent, por shumë thoshte Omeri, thot nëse zbriste ndonjë ajet kuranor, nëse i dërguar Allahut ndalonte nga kryerja e ndonjë pune, nëse pejgamberi urdhëronte për kryerjen e ndonjë pune, nëse bëhej derogimi e ndonjë urdhërese që ka qenë maharet e urdhëruar, thot për këto këto çështje thot bashkëpunoja. Thot me fshinjën tem i cili ishte pra nga Medinia e pejgamberit alayhis salam, thot edhe kështu bashkëpunonim. Një ditë unë punojsha thot në dalet Medinës, një ditë ai gjatë ditës ku unë punoja qëndronte me afër pejgamberit alayhis salam, dhe për çdo informat aspekt dijes unë bashkëpunoja me të. Andaj nderuari nxënës, nderuari student, mos u bën kopracë që inteligjencës të ka folë Allahu subhanehu ve teala, dijes të ka dhënë Zoti me fshi vetëm për veti. Mos u bën kopracë se rizkin të ka saktuar Zoti edhe atyre. Dhe plasimi i dijes tek të tjerët nga ana jote tregon për zemërgjësinë tënde dhe bujarinë tënde. Për arsye ka thënë Ibn Taymiyyah rahimullah, ma khala jasad bil hasad, nuk fshton trupi njerit, shpirti i ka dhënë Allahu shpirt pa xhelozi, por besimtari e mëshiron veten e vet duke e thyer egon, nefsin e vet, hasedin e vet, duke e bekuar Allahun e vet dhe duke thënë mashallah, edhe duke përkrahur në çështjet e dijes. Ai si kërkon me ndihmën detyrat e matematikës, fizikës, kështu me radhë, çështjet fetare, mos heziton, ndihmoj, nëse është në të mirën tonë dhe në të mirën hajrë.
e para e respekton udhën e Zotit me undimun e të mira dërshmërim, edhe dyta ke shpëblimin ati me lejnë Allahut Azogjel. Kështu pra bënd të Umar ibn al-Khattabi me fshini e ti, pra punonin bashk, njëri punon të sot, qëtër e ndjek të pejgamberit sallam, pasaj ajt shkon të për të punu dhe Umar i qëndonon të me fshonë dhe kret informatat, ndalesat, urdhresat, ajete që kanë zbrit, derogimi i dispozitave, çdo gjë që ka ndodhur në mbrëmje, ja kanë treguar dijen një tjetrit. Andaj nëse një student, shok jote, ka munguar një javë në shkollë për shkak infektimi me COVID 2 javë, apo për shkak smundjeve të ndryshme, s'ka mujt me frekuentuar me ty në klasë, në sovën e studimeve, mos u bëk opras që t'ia servosh atij çdo gjë që e ka thonë profesori. Mos u bë kopras edhe me i fshehtë diçka. Krej servoja se me lejnë Allahu Azza wa Jalla ke zbatu udhën e Zotit edhe ke me marrë problem nga Allahu Azza wa Jalla. Umar ibn al-Hafs al-Ashqari thot, ishim me Muhammad ibn Ismail, që fjala për Imam Buhariu rahimullahu në Basra. Edhe thot shkruanim bashk hadithe. Çdo hadith që e dëgjonin e shkruanim bashk, por ora kanë bërë shumë udhime me mjete të ndryshme Allahu dhe rrofë gomar deri kështu rall për me kërku dijen. Dhe kjo këtu vreja se sa e çmuar ka qenë kërkimi dijes në atë kohë, me mija kilometra. Nëse sot jo i kemi të gjitha komoditetet edhe prap njerëzit, hezitojnë me kërku dije. Thët ditë sa ditë në humbi, thët edhe kërkuam dhe gjetëm në shtëpinë e ti Lakuriç. Thët kishte argjuar tër pasurin e ti, tër robat e ti kishte shitur dhe nuk kishte mbet asgjë. Thët i tubuam disa dirhem dhe i blen disa roba, e veshëm dhe erdi me ne të shkruan hadithet e pejgamberit alayhis salam. Pra, edhe teshën e fundit që e ka pas, e ka shit vetëm e vetëm që me dërgu apo me marrë dije, me marrë hadithin e pejgamberit alayhis salam. Kështu kanë sakrifiku nonat e dietarëve të mëdhaj, nona e Buhariut, nona Imam Malikut, nona Shafiut, edhe dietarëve të tjerë kanë sakrifiku për dije edhe kanë dhënë tër pasurinë vetëm e vetëm me e marrë një dije të bekashme edhe të mirë. Thot Hajjaj ibn Ubejd, thot Rafi ibn Khatij, ishte i dalluar në asketizëm, thot zuhd, mirë po Abu Ishaq ibn Rahuja dhe Abu Ja'la ibn Farra, thot e mësuan fejnë Allahut Azza wa Jalla për mes ndihmëve që i abonte Rafi, thot sepse a i punonte edhe shpenzonte për ta. Pra e më kohën tre shuk në ngusht, njëri pra s'ka qenë i shkath në nxënjen e haditheve përmenç, në memorizimin e dijes, dy që kanë qenë të tillë. Edhe ky ka thonë që unë do të përkujdesem në aspektin material. Ju vetëm shkoni dhe kërkoni dije, edhe një pjesë të saj ma servoni edhe ma tregoni dhe. Kam bashkëpunu në hajër edhe në mirësi nga se çdo dinar, çdo cent që harxohet këtë çështje, pra ai ka më shpenz, a ka më kompenzuar nëse para Allah Azza wa Jalla. Tregohet për Hafidh Zeyuddin al-Iraqi rahimullah se ai ka qenë i pasionuar shumë pas vlerësimit të haditheve që gjindeshin në librën El Ihya Ulumuddin të Gazaliut, Hafidh al-Iraqi, një dietar i madh i hadithit. Edhe thot ka qenë shumë i pasionuar pas librit të Gazaliut, në kuptimin fjalës me i nxjerr hadithet dhe i me i vlerësuar se libri është voluminos i mirë, por që ka hadithe në të dobta dhe të shpifura. Edhe ai ka dashur me bu verifikimin e haditheve edhe në fund me tregu se është i dobta apo shkosh hadithin. Kurse e ka shëshuar Hafidh el-Zejli'iun në vlerësimin e hadithëve të Keshaf edhe Hidajes, dhe në këtë drejtim ata kanë shkëmby dyje dhe material me një tjetërin. Pra, në atë kuptim e fjalës, do më honën, nuk kanë qenë gjelos. Nëse kanë dëgju që filan hadithi është i dopt, edhe kanë ditë që filan djetari e ka marë recenzimin e filan libret apo shkoqitin e hadithëve nga i liber dopta dhe sakta, nuk kanë nguru me i tregu që këtë hadith nëse jetë e lip është i dopë, mosullodhë, lip e tjertë. Pra ja kanë letësu një i tjetërit. Edhe sot o ma ditë, këto vlerësime, Hafidh el-Zejli'i el-Hanefi, që ka qenë djetari madhi i medhebet Hanefi, ka qenë recenzus i librave në atë kuptime fjallës, i ka shkoqit hadithet dhe ka tregu kja hadith o është i dopë o shka është. Edhe Hafidh el-Aqi kejtë këto gjitha që i kanë bo këto punë të mëdhoja, që kanë qenë vështirat e të bën, sot i tërë umeti i ashef hajin punë së tyre, përshkak se kanë bashkëpunu një qeter edhe sot e madit në i ashfurmi hajin punë së tyre. Dhe normalisht, se cili ekspert, pra i fushës në ndryshme, është mirë me e bo punën e ti, mos me u përzirin punë të tjetër, por me e bo atët për të cilin e ka kryja, po është avancua, po është specializu, në mënyrë që
tja shohin hajen njerëzit. Gjithashtu, bashkëpunimi dhe ndihmesa në thirrjen e davet edhe në largimin e të këqijave. Dikush është më inteligjent se tjetri, dikush është i prirur për ide, dikush është për plasimin e ideve, dikush është për realizimin e ideve. Andaj mos hezito që më thonë tjetrit rreth se ti s'de, por pranoja idenë nëse është e hajrit dhe futet në praktik në mënyrë që të bashkëpunoni. Pra të arsye, me bashkëpunu pra në përhapjen e të mirës dhe në davet, tjetri i bën cedejat, ai tjetri i pagun, tjetri i boton flutushkat, ai tjetri i shkruan, ki tjetri i recenzon, pra secili e bën punën e vet, edhe kështu realizohet urdhri i Zotit, ndihmoni në të mira dhe në devotshmëri. Dhe ky bashkëpunim, pra në vepra të mira e ka shpërblimin e madh. Transmetoni më tonë tim video në sunetin e hadithit është vërtet, thot li yadkhil Allahu bisahmi al-wahid fi al-janna thalatha. Thot Allahu azza wa jalla me një shigjet i shtin tre persona në xhenet. Ai i cili e ka prodhu, pra i cili me këtë prodhim synon mirësinë, ai i cili ka gjujt, pra gjujtësi edhe ndihmuesi. Të gjithë pra e kanë shërimin e njëjtë. Për shembull, ai i cili e ka shkruar librin, fletushkën për shembull, mësoj rregullat e agjërimit para Ramazanit. Ai i cili e ka financuar projektin, edhe ai i cili e ka botuar dhe e ka shpërndarë. Të tret e morën shpërblimin e njëjtë, dhe kjo është fe e bukur e përsosur e Allahut Azza wa Jall që na nxit pra me devotshmërinë. Dhe secili duhet ta luaj rolin e vet, nga se shumë aktivitete, shumë projekte fetare pengohen ose bëmërsia nuk kryen për shkak se kanë ja dëshëm të kryen individualisht, por në bashkim është hajri dhe mirësia, dhe në bashkim kryet projektin e fjalë. Bashkëpunimi në projekte humanitare dhe aktivitete fetare, dhe kjo mundet me ndodhë në shumë aspekte: bashkëpunimi në tubimin e pasurisë, bashkëpunimi në rregullimin e pakove, bashkëpunimi në shpërndarjen e pakove, bashkëpunimi në dikush e jep kombin apo automjetin. Krejt tha që bojnë kështu, të gjithë me lejnë Allahut Azza wa Jalla kanë shpërblimin. Bashkëpunimi në realizimin e drejtave të muslimanëve. Transmetimi me Muhamedi në musnedin nga Sa'd ibn Hunayf, kjo nga babai i tij se pejgamberi alayhi salatu wa salam ka thënë në hadithin e vërtet, kush e ndihmon në luftëtar rrugën e Allahut Azza wa Jalla, ose një njeri që është fundosur në borxhe, ose një rob që ka marrëveshje me pronën e tij për lirim, do ta fusë Allahu Azza wa Jalla në hinjë e tij atë ditë që s'ka hije tjetër përveç hijes së Allahut Azza wa Jalla. Thotë Abu Said al-Khudri radiyallahu anhu, ishim me udhëtim me pejgamberin selam, erdhi një njeri me devin e tij e filloi të shikojë gjathas dhe majtas. Kurse pejgamberi selam pasi që apo këtë njeri tha: "Kush ka deve tepër, le t'i jap atij që s'ka. Kush ka ushqim tepër, le t'i jap atij që nuk ka." E i përmendi disa lloje të pasurisë, saqë kuptuam se askush prej neve nuk ka drejt me pas tepric në ndonjë pasuri e vllajëve vet mos me pas. Pra kështu i edukoi pejgamberi selam shoshrinë e tij që mos alo një tjetërin keq, edhe të janë gjesin dorë një tjetërin edhe të ndjemojnë një tjetërin. Dhe nga kjo hadith mësojmë se pejgamberi i kanë nxitë shokët e tij që me dhonë sadaka, me dhonë lëmosh rrugën e Allahut Azza wa Jalla, e jo me qenën njëri kopratës edhe me mendu vetëm për vetën e ti. Pra të syja, pra pejgamberi selam në kanë nxitë që çdo kush që ka diçka tepër nga rrobat e ti, veshmbathjet, pije, ushqim, edhe kështu me radhë, mos bëhet koprac, pra, por t'ja ngjese shokut të tij dorën. Pra ta syje pejgamberi ka thonë pejgamberi hadith vërtet, nuk më amë nebi, nuk ka e ka besu pejgamberin e kontim si duhet, pra në mënyrë të plot, pra ai i cili domon ngopet edhe e din se kush ia vet, pra është i uritur. Gjithashtu është ndihmesa nevojtarëve. Yazid ibn Aswad thot, kam takuar njërë nga selefë sali të parët e këti umeti, që kur binin në ndonjë grop ose në ujë e bërtitnin për ndihmë, të gjithë dilnin me ndihmu edhe me nxjerr atë prej gropës, edhe atë edhe kafshën e tij. Një njeri një ditë ra një lumë të thellë. E thriti: "O jop, o ju rob të Allahut Azza wa Jalla, më ndihmoni, mos më lini vet." U ngritë njerëzit të ndihmojnë, saqë unë nuk arrita asgjë me ndihmu. Nga se thot çast shumë ka pas pra njerëz që i kanë ndihmu, saqë s'kan pas mundsi as mua ofru ngat e leje mu me ndihmu. Pra, kështu ata kanë qenë në gjendje me e fliu vetën e vetë dhe me ndihmu një qetërat. Transmetohet në njën prej luftave që ka pas ujë, domon me sasit të limituar.
edhe të gjithë luftëtarët që kanë qenë të plagosur kanë pasur për ujë të freskë. Mirë po, se cilët të thonë që vllavijem ka nevojë për ujë, dhe se ka arë radha e ati që ka qenë i fundi i pari që është pyt, pra shumisa për tyre kanë vdek duke i dhonë për parësi, edhe duke thonë se vllavijem ka nevojë më shumë se une. Ndihmimi atyre që janë të dopt, të shtypur, edhe me imbrojt kur të tjerë i bojnë zullum. Transmeton Ebu Urej, Ebu Dherri, radiallahu anhu, i cili thot, i thash për i gamirë sëlam, cila punë është me mirë, ja Resulullah, tha, besimi në Allah, në zhullë dhe lufta rrugën e ti. I thash, ja Resulullah, cili pasaj, tha, për i gamirë sëlam, lirimi cili të robë është me i mirë, tha, veta për i gamirë sëlam, Ebu Dherri, tha, për i gamirë sëlam, më i shtrejt të familja vetë dhe ai që paguhet më shumë. I thash, nëse këtë nuk e bëj, çka të bëj, ja Resulullah, tha, i ndihmon ati që e bën këtë, ose punon për ata i cili është i pa aftë. Pra, e di që një familje është likësht me financim, ose nëna është invalide, vëllavi është invalide, kështu me radhë motra, pra, më përkujdes për të atë sa ke mundësi, dhe ne kemi plot rastin ku ne sot që ka njerëz se cilët e kanë gjinin e tillë, pra një gjë e tillë është ndihmës në të mirë, në mbarësi, edhe është shpërblim i madh te Allahu Azza wa Jall. Për të arsye, kjo na tregon edhe, na kujton edhe një herë edhe tregimin e madh që e ka treguar Zoti në surën Kehf, ku thot Allahu Azza wa Jall, o jes elunaka andhil karnejn, thot ty të pysin për dhulkarnejn e thuj atyre, thot do t'ju rëfej për punën e ti me Kur'an në shpalje, ne i mundësuam ati forcë në tokë dhe i dham mundësi për shdo send që mund të arri, thot aji u rek një aso mundësie dhe e mori pra rrugën nga përindimi. Normalisht, besimtari musliman e ndihmon vllahun e ti, edhe aji nuk e le as një herkeq, nga se aji cili ndihmon muslimanit besimtarët, Zoti xhallahu ala e bën prijes të hajrit edhe prijes të mbarës dhe prijes të mirësisë. Pastaj ka edhe gjëra të tjera të cilat historia e Islamit na tregon shembuj të shumtë konkret se si e kanë ndihmuar gjenerata e ardhta të para ton njëri tjetrin, se si ata nuk e kanë lënë lloç për vazhdimin e temës me lenë Allahu Azza wa Jalla do të vazhdojmë me gjenerata të ardhme duke mos dashur me zgjatë shumë këtë çështje. Andaj ta realizojmë parimin kuranor, thirrjen hyjnore o ta manu le libergi o të kua dimoni një jetinim në të mirë dhe në devoqëmëri edhe mosën dimoni në mëkate dhe armicin nga se kështu avansomi, kështu ngritemi, kështu bëhemi shembol për të tjerat, kështu e fitojmë dashurin e Allahot dhe jemi sukseshëm edhe këtë bot, edhe bot, tjetër. Allahun e bëft, shushri e sila e ndimon një tjetërin, shushri e sila kujdesit për një tjetërin, shushri e sila nuk e ndimon një tjetërin në padrejsi, në armisi. Zotit i mësë miri, dhe në takim në arshëm. يقولون أن كجاسنا الله تعالى والحمد لله رب العالمين.